بسم الله الرحمن الرحيم. Gjithashtu edhe mos respektimi musafirve. Ti shkon, nuk të nderon, nuk të respekton. Si ka arta shkoa zamani? Ti shkon, as muhabet të bon. Vetëm me celularin, me Facebook miret, me aplikacionet të ndryshme, me njërës të ndryshme, i respekton të gjithë botën, i respekton, kontakton me të gjithë njerëzit, tamam? Kurse ti, aty, ke shku, ta vizitoj, shtë ndërojsh, ti nuk të respekton. Tamam? Me kritë kontakton, ama me ty nuk kontakton aty. Si që ka ashtë, edhe fakti si që kështë, të ashtë teknologjia, interneti, e ka bo atë vetën, ka bo atë vetën, sa që njerëzit që ashtë shkojnë, edhe ma, nuk do të shkojnë pastaj. Pse? Për shkak të asaj, për shkak se nuk respektojnë, nuk nderojnë.